Pse Greqia dëshiron të zgjerohet me 12 milje, analiza e profesorit grek. Athina po punon që të krijojë një front anti-turk. Zgjerimi i Greqisë me 12 milje në mesdhe, por dhe përplasjet e fundit me Turqinë kanë bërë që të ketë deklarata të forta politike nga ana e shumë palëve. Në lidhje me situatën, profesori dhe politikani grek Dimitris Keridis ka shkruar një analizë ku shpjegon se pse Greqia dëshiron të bëjë këtë lëvizje. Sipas Keridis, Greqia po mundson me këtë marrëveshje një front të përbashkët anti-turk për t'i bërë ballë kësaj Turqisë, armiken momentale në ujërat e Mesdheut dhe rivalen historike të saj. Vendimi për të zgjatur ujërat tona territoriale perëndimore me 12 milje ndjek një marrëveshje ekskluzive të zonës ekskluzive ekonomike të demarkacionit me Italinë. Vendimi ndjek gjithashtu bisedimet me Italinë dhe Shqipërinë. Ndoshta do të kishte qenë gabim të njoftohej një zgjatje me 12 milje përpara se të arrijë një marrëveshje zonave ekskluzive ekonomike me Italinë, pasi një veprim i tillë mund të krijonte fërkime të panevojshme me një vend aleat. Ndërkohë Greqia ruan të drejtën për të zgjeruar ujërat e saj territoriale me 12 milje detare në zona të tjera detare përfshirë Egjeun, kur është e arsyeshme në përputhje me parashikimet e ligjit ndërkombëtar dhe interesin e saj kombëtar. Vendimi për të zgjeruar ujra territoriale perëndimore të Greqisë konfirmon një epokë të re në politikën e jashtme greke, siç dëshmohet nga nismat të tjera të administratës Mitsotakis. Në këtë epokë Greqia jo vetëm që deklaron të drejtat e saj, por po i siguron ato me traktate ndërkombëtare siç përcaktohet nga e drejta ndërkombëtare. Kjo demonstrohet nga marrëveshjet e delimitimit të nënshkruara me Italinë dhe Egjiptin, shtrirjen e pjesëme të ujrave territoriale të Greqisë, mbrojtjen efektive të kufirit ton kombëtar në rajonin verilindor të Evros dhe Egjeut, kundër përpjekjeve të Turqisë për të shfrytzuar refugjatët për të promovuar objektivat e saj geopolitik. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishmja, kjo epokë e re dëshmohet dhe nga formimi një aleance të gjerë anti-Turqi mes arabëve, Izraelit, Kiprit, Greqisë, Francës, Austrisë dhe vendeve të tjera. Objektivi përfundimtar i synimit diplomatik të qeverisë është promovimi një Europe të vetëdijshme geostrategjikisht që është në gjendje të mbrojë në mënyrë efektive interesat e saj ndërkombëtarisht, veçanërisht në Mesdhe. Greqia mbetet e përkushtuar në nevojën për të arritur një mirëkuptim me Turqinë në kuadrin e bisedimeve mbi shelfin kontinental dhe përcaktimin e zonave ekskluzive ekonomike. Gjithashtu është e hapur për mundësinë e arbitrazhit ndërkombëtar nëse këto bisedime nuk arrijnë të sjellin një marrëveshje. Në të njëjtën kohë e ka bërë të qartë se do të mbrojmë vendosmëri dhe kokë të ftohtë integritetin e saj territoriale dhe të gjitha të drejtat sovrane me çdo mjet të mundshëm me kosto të madhe për çdo që sfidon sa më sipër, shkroi Dimitris Keridis. Dimitris Keridis është profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe deputet i partisë në pushtet demokraciere.